besoj se jemi shumë të qartë, nuk kemi iluzione se gara 14 maj do t'jeti gara e barabart, nuk kemi iluzione se Edi Rama me ato krime ishtë rënda që ka kryer, që nga afere generatorëve, portit Durrësit dhe koncesionet që kanë dalë jashtë çdo kontroli, do të pranonte një garë të barabart dhe të mos përdorte shtetin tashmë të inkriminuar në të gjithë halkat e tij kundër opozitës dhe kundër ndryshimit, por ne jemi të sigurt se qytetarët shqiptar do të japin përgjigjen e merituar këtij menaxhimi mafios të shtetit, këtij menaxhimi mafios të pushtetit vendor. Mos harrojmë që në këto 4 vite pushteti vendor gjithë Shqipërinë, jo vetëm që ka qenë pushtet praktikisht i paligjshëm, por njëkohësisht ka qenë një pushtet tërësisht bunker për qytetarët, për taksa paguesit, dhe rilindja jo vetëm që ka patur të gjitha përgjegjësitë, pra të gjithë kryetarët dhe të gjithë këshillat e këtij pushteti vendor, pra këshillat lokale, por mos harrojmë tjetrën që pjesë e madhe e bashkive kanë shpallur falimentimin dhe janë në prag të shpalljes së falimentimit. Kështu që nuk besoj se të gjitha përpjekjet monstruoze që bën kjo qeveri në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim të qartë me të gjitha standardet demokratike që duhet të respektoj një shtet, që duhet të respektoj një qeveri, për të mbajtur me pahir këtë pushtet, do të kenë rezultatin që ajo shpreson, për arsye e thjesht sepse qytetarët e kuptojnë që vetëm çkapja e shtetit do të japi frymarrje aspiratave tyre për një jetë më të mirë, do të garantoj llogaridhënien e cila është përjashtuar nga rilindja në të gjitha nivelet, dhe në çdo rast ju e dini që zgjedhjet e 14 majit janë një tmerr për Edi Ramën, sepse ai ka një pushtet që sot e kontrollon 100%, ku opozita nuk ka asgjë kundi, asnjë këshilltar që të bëjë një pyetje apo që të mbrojë një interes të qytetarëve, të cilët përjashtohen nga ndihmat ekonomike apo të cilëve u merren u tjetërsohet prona apo të cilëve u merret me dhunë banesa për të bërë pallate për klientët e qeverisë dhe të kryetarëve të bashkive. Ai e di shumë mirë se situata në 14 maj jo vetëm do të jetë një mesazh i fort ndryshimi, por 15 maj instalon llogaridhënien në nivelin vendor, dhe vetëm kaq, por do të garantoj llogaridhënie edhe në nivel kombëtar.